Dua të adresoj disa nga pyetjet më të shpeshta që më bëhen në lidhje me trajnimin. Eliona, çfarë kriteresh duhet të plotësoj që të bëj këtë lloj profesioni? Nuk ka nevojë për një diplomë të caktuar. Çdo informacion, çdo eksperiencë pune që ju keni, ju ndihmon për ta bërë punën më shpejt dhe për të bërë analitikat dhe për të mësuar më shumë se si ta trajtoni një brand të caktuar. Absolutisht që profesionalizmi dhe çfarë eksperiencë ju keni ju ndihmon. Por kjo s'do të thotë që dikush që nuk ka një background të caktuar, një edukim të caktuar, nuk e bën dot këtë profesion. Sepse trajnimi është i konceptuar në mënyrë të tillë që të trajtojë dikë sikur është fillestar, duke i mësuar hapat më bazik deri te hapat më të avancuara për gjatë trajnimit. Që do të thotë, nëse ju doni të përdorni njohuritë tuaja për t'i ofruar për tregun shqiptar, mjafton vetëm kjo gjë dhe dëshira për të ndjekur leksionet hap pas hap. Nga ana tjetër, dikush që do të punojë me një treg të huaj, sigurisht që ka nevojë të di anglishten në mënyrë mesatare e sipër, sepse ky është një profesion që gjithashtu të mëson që ti të bëhesh e zhdërvjellët në gjuhën angleze, sidomos në terminologjinë që ne na ndihmon për të menaxhuar bizneset në mënyrë profesionale. Pra, le të themi që është diçka që ju do mësoni çdo ditë, ama minimalisht duhet të dini anglishten në nivelin mesatar e sipër, diku te B2-shi e sipër. Pra, gjithashtu të keni internetin dhe të keni një kompjuter personal, jo kompjuterin e punës ku jeni 8-5, po kompjuter personal që ju të aksesoni në çdo orar, në çdo moment dhe jo të ketë akses dikush tjetër në ato detaje se si ju logoheni. Pra do të thotë duhet një laptop sugjeroj që ju të bëni punën në mënyrë profesionale. Ju zotëroni gjuhën angleze në mënyrë profesionale, të komunikoni siç duhet, të krijoni content siç duhet, kjo do të thotë që ju i hapni vetes mundësi në një treg global. Dhe kuptohet që klientët më të disponueshëm janë klientët që gjenden në tregje të mirë organizuara për sa i përket nevojave të marketingut. Nëse në Shqipëri sapo ka filluar që bizneset janë shumë të ndërgjegjshme, që kanë nevojë për një prezencë siç duhet, aty ku janë konsumatorët e tyre, në botë kjo gjë është më e zhvilluar dhe ndaj unë sugjeroj gjithmonë një treg të huaj për të pasur edhe të ardhura më të mira. Nuk paragjykoj as pak bizneset shqiptare, megjithatë, do vi koha që edhe bizneset shqiptare do kenë një qasje më pozitive ndaj botës online dhe mënyrës se si të strukturohet në mënyrë shumë profesionale e gjithë struktura, e gjithë zinxhiri i shitjes nëpërmjet rrjeteve sociale. Për të vijuar më tej, ju mësoni në këtë trajnim që nga elementet bazik, pra si janë të ndërtuara rrjetet sociale, si funksionojnë ato, çfarë benefiti sjellin për bizneset, si ti menaxhojmë dhe si ti plotësojmë në mënyrë shumë profesionale, në mënyrë që ato objektiv që biznesi ka, ne ta ndihmojmë të eci një hap më tej dhe një hap më tej dhe në vazhdimsi ta zhvillojmë gjithë strategjinë e tyre të prezencës online në mënyrë organike ose nëpërmjet formave të reklamimit, që përsëri në versionin e ri të trajnimit do të jenë të përfshira edhe se si ju të bëni reklamim. Pra, jo vetëm të bëni menaxhim të rrjeteve sociale, po gjithashtu ta ndihmoni një brand të caktuar në disa nivele, qoftë në strategji, qoftë në mënyrë organike dhe qoftë në mënyrë me pagesë, sigurisht duke shtuar këtu element të automatizimit, qoftë të komunikimit nëpërmjet platformave që na lejojnë këtë gjë, ose email marketing. Pra, versioni i ri i trajnimit sigurohet që ju të mësoni të gjitha elementët që ju nevojiten për të menaxhuar një brand. Dhe kur menaxhoni një brand, do menaxhoni shumë brande, 10 brande, 100 brande. Pra do të thotë ju mësoni të gjitha hallkat e zinxhirit që i nevojitet një profesionisti për të menaxhuar një brand dhe ai të mos ketë nevojë të shkojë askund tjetër, por të ketë të gjitha elementet që i nevojiten për marketingun online në dorën tuaj. Kjo rrit jo vetëm ju si individ që të merrni më shumë informacion, por nga ana tjetër, shërbimi përkthehet në të ardhura më të larta. Do të thotë, nëse ju do bëni vetëm menaxhimin e rrjeteve sociale, ka një tarifë të caktuar, nëse ju shtoni aty email marketing, nëse shtoni aty mirëmbajtje të website-it, nëse shtoni aty automatizim të mesazheve, krijimin e kontentit në mënyrë profesionale, patjetër që të gjitha sa përmenda, shumë fishoheni me të gjitha ato që përmenda, ajo është tarifa, vlera e shtuar që ju sillni për një brand të caktuar dhe
Jo vetëm që ju profesionalisht rriteni dhe në treg bëheni më konkurrues, po nga ana tjetër të përkthehet në të ardhura më të larta, sepse në fund të ditës kur mësoni diçka dhe mësoni se si ju të gjeni dhe të gjeneroni vazhdimisht kontakte të reja për të shitur shërbimet tuaja, sigurisht që këtë e bëni për të ardhura më të larta. Nëse një menaxhim i rrjeteve sociale për një brand që ka 2-3 rrjete sociale ku është aktiv më së shumti, ju paguan deri në $500 në muaj për të bërë të menaxhimin, krijimin e kontentit dhe një strategji komunikimi në rrjetet sociale, kur ju merrni përsipër dhe email marketing, edhe automatizim të kontentit dhe përgjigjeve me customer care, atëherë shtojeni nga 1.500 e sipër tarifën mujore. Por sa biznese mund të menaxhoni njëkohësisht? Nga eksperienca kam individ që menaxhojnë 5, 15 apo edhe 70 biznese në muaj, duke pasur dhe ndihmën e një ekipi. Pra, në momentin që bëheni profesionist, ju jo vetëm punoni vetë si i vetë punësuar, po keni mundësi të ndërtoni një ekip. Dhe kuptohet që të ardhurat më të larta vijnë kur ju ndërtoni një ekip, kur keni mundësi të delegoni aspektet të punës dhe ju ndërkohë jeni menaxheri i komunikimit me klientët. Pra ju bëni shitjen, ju bëni gjetjen e klientëve të rinj, por ndërkohë delegoni aspektet të punës tuaj që dikush që është më profesionist mund t'i bëjë më mirë se ju. Për shembull, ju mësoni se si të bëni content, por ama s'është fare problem që të gjeni një individ që është një copywriter shumë më i mirë se sa ju, dhe ti delegoni pjesë të punës që ai mund t'i bëjë në mënyrë shumë profesionale. Ashtu sikurse ju mund të mësoni se si të bëni editime të videove apo të bëni koncepte të videove, por ama mund të punësoni dikë i cili është i specializuar vetëm për videot. Pra s'është e thënë që ti di të gjitha, por ju delegoni aspekte të ndryshme të punës. Ashtu një element shumë i rëndësishëm i trajnimit është vërtet të mësojmë profesionin edhe të dim se si të japim cilësinë më të mirë të mundshme për një biznes të caktuar, pavarësisht se kush është biznesi, sepse formula që ne përdorim është e njëjtë. Pra, ne përdorim të njëjtat element analitik për të bërë të mundur përcaktimin e strategjisë e cila do të ndihmojë një brand të caktuar. Nga ana tjetër, pasi ne dim të gjitha këto, elementi që më shumë na duhet është të shesim. Pra të gjejmë klientë të cilët janë të gatshëm të mësojnë se çfarë ne mund të bëjmë për ta. Pra ne të jemi individ të cilët të tregojmë avantazhet që ne sjellim për ta dhe gjithashtu të mësojmë teknikat e negocimit dhe të tarifimit siç duhet për atë punë që ne jemi të gatshëm të kryejmë. Dhe shumica e individëve që zgjedhin vetë ta bëjmë këtë eksplorim, siç e kam bërë unë dikur, gjithmonë kanë ngjetur në mënyrën se si të gjejmë klient. Të bësh shitje të suksesshme është diçka që mësohet dhe praktikohet, ndërkohë që ju rrisni vetbesimin, gjithashtu të rrisni dhe mënyrën se si negocioni, si arrini të kuptoni nevojat e një biznesi të caktuar dhe t'i ofroni saktësisht atë se çfarë ai ka nevojë dhe të jeni me ata afatgjatë, sepse e bukur e marketingut, sidomos kur ju bëni strategji dhe menaxhim, është që një biznes i caktuar ka nevojë për ju çdo muaj. Dikush që bën një website, përveç mirëmbajtjes që ka një kosto shumë minimale, dikush që bën website, sa po ka dorëzuar atë website, puna e tij ka mbaruar. Kurse marketingu është një nevojë e përditshme, e përmuajshme për një biznes, sidomos nëse ai e ka dëshirën të qëndrojë gjatë në treg dhe të zhvillohet. Kështu që ne vim në rol aty për t'i ofruar pikërisht këtë lloj jetëgjatësie në treg dhe duke e bërë në mënyrë të përgjegjshme. Po vendos këtu një pyetësor në mënyrë që nëse ka diçka që nuk e adresova në këtë video, ju lutem ta shkruani në mënyrë që t'ju përgjigjem përgjatë kësaj periudhe dhe të merrni të gjitha përgjigjet që keni nevojë.